Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirëserdhet këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e fundit të lajmeve. Drafti paraprak i konkluzioneve të Këshillit Evropian për samitin e 18 tetorit i përgatitur nga presidenca e Këshillit konfirmon hapjen me kushte të negociatave me Shqipërinë. Në draft thuhet se brenda 6 mujorit parë të 2020-s duhet të jenë funksionale gjykata kushtetuese, gjykata e lartë dhe të ketë përparime në reformën në drejtësi. Kujtojmë se këto propozime janë bërë nga Bundestagu Gjerman. Sipas draftit, Këshilli do të vendosë gjithashtu kushte që duhet përmbushen para se të hapen diskutimet për kapitujt e parë të negociatave. Këto kushte janë fillimi i hetimeve për gjykatësit e prokurorët e përjashtuar nga vetingu, fillimi i hetimeve për vjedhjet elektorale, funksionimi i SPAK dhe arritja e rezultateve konkrete në luftë kundër krimit dhe korrupsionit, përfshi rastet e korrupsionit politikanëve të lartë, miratimin e reformës elektorale si dhe zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese në lidhje me zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Në prag të vendimit të Këshillit të Evropës për çeljen ose jo të negociatave me Shqipërinë, ministri i jashtëm i Greqisë ka përsëritur kërkesën për mbrojtjen e të drejtave të minoritetit grek. Ndjekim Robert Goro. Teksa Bashkimi Evropian është në prag të marrjes së një vendimi për hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ministri i jashtëm grek Nikos Dendias ripërsërit kërkesat e tij ndaj Tiranës dhe Shkupit. Për Shqipërinë, Dendias e vë theksin tek respektimi të drejtave të minoritetit, por pa specifikuar qëndrimin që do të mbajë vendi i tij për negociatat. Kërkojmë mbrojtjen e të drejtave të minoritetit grek. Nuk kemi asnjë pretendim ndaj Shqipërisë. Greqia është faktor stabiliteti dhe i garantimit të kufive, por Shqipëria duhet të kuptojë se rruga europiane e saj përfshin mbrojtjen e vlerave europiane që garanton mbrojtjen e minoriteteve. Këtu presupozohet edhe respekti ndaj pronës. Nuk mundet që pronat në Bregdetin e Imarës që mos të jenë objekt mbrojtjeje. Ndërsa Maqedonisë së Veriut, kryediplomati grek i bën thirrje të respektojë rigorozisht detyrimet që burojnë nga marrëveshja e Prespës. Ministri i jashtëm grek Nikos Dendias në një intervistë për shtypjen vendas e lë të kuptohet që Athina mund të përsërisë kushtet e veta për Tiranën dhe Shkupin edhe në samitin e radhës të Bashkimit Evropian. Analistët vlerësojnë që Athina nuk do të pengojë hapjen e negociatave për të dy vendet së bashku, por nga ana tjetër do të insistojë që kërkesat për minoritetin dhe për marrëveshjen e Prespës të përfshihen në rezolutën përfundimtare të samitit. Në Maqedoninë e Veriut po presin me optimizëm rezultatet e takimit midis kancelares Merkel dhe presidentit francez Macron dhe shpresojnë që Franca të ndryshojë qëndrim. Vëmendja e opinionit vendas në Maqedoninë e Veriut dhe në Shqipëri është kthyer ka Parisi, me shpresën se kancelaria gjermane Angela Merkel do të bindë presidentin francez të zbutet rreth procesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Sipas informacioneve të cilat këtyre ditëve vijnë nga burime diplomatike, presidenti Macron insiston që së pari të bëhen reforma të brendshme në Bashkimin Evropian, të përcaktohet metodologji e re për përparimin e vendeve kandidate, ku Parisi zyrtar gjen shumë mungesa në shkallën e demokracisë dhe në sundimin e së drejtës, dhe pastaj të hapen dyert për anëtarët të reja. Ende nuk kemi qëndrim nga Franca. Jam optimist, por megjithatë me rezervë të madhe, për shkak të pasigurisë që imponon ky mosdefinim i pozicionit të Francës deri në momentin e fundit. Autoritetet në Shkup me muaj shprehin binjën se negociatat janë në prag. Me të drejtë mund të presim që për disa ditë, më 17 dhe 18 tetor, pas 15 vitesh të marrin vendim për fillim të negociatave. Nuk e di çfarë diskutojnë Franca dhe Hollanda, por nuk ka asnjë vend që ka punuar më shumë se ne. Rruga europiane e Maqedonisë së Veriut me vite ishte bllokuar nga Greqia deri në arritjen e marrëveshjes për kontekstin e emrit. Ditën e sotme, pra 13 tetori, u dekretua nga presidenti i Republikës si një ditë zgjedhjesh, po me sa duket edhe i vet nuk e ka marrë seriozisht këtë datë, pasi pikërisht sot ai ka zgjedhur të pushojë në Bregdet. Zgjedhjet janë në 13 tetor. Pasi nxori dekretin e ri për zgjedhjet lokale, Ilir Meta përsëriti me këmbgulje për afro 3 muaj, se 13 tetori do të ishte data e zgjedhjeve lokale gjithëpërfshirëse. Por pavarësisht kësaj, sot në datën e dekretuar prej tij, edhe kreu i shtetit nuk e ka marrë seriozisht se këtë të diel mund të zhvilloheshin zgjedhjet lokale. Edhe për Ilir Metën kjo ka qenë një diel si gjithë të tjerat, që ashtu si dhe në 30 qershor ka zgjedhur ta kalojë Buzdetit në gjirin e Lalzit. Ai ka postuar një video, teksa argëtohet duke luajtur me top. Postimin e shoqëron me fjalët e diela është më e bukur kur nis sportive.
Pavarësisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk hodhi asnjë hap për zhvillimin e tyre, presidenti vijoi të këmbgulte se 13 tetori ishte data e lishme e garës për vendoret e 2019-s, madje duke propozuar që në këtë datë të zhvilloheshin dhe zgjedhjet e përgjithshme të parakohshme dhe ato presidenciale. Pak ditë më parë, Komisioni i Venecias në raportin final të tij u shpreh se me dekretin për të anulluar zgjedhjet e 30 qershorit, presidenti Ilir Meta tekaloi kompetencat e tij kushtetuese. Edhe pas raportit të Venecias, Meta këmbguli se në veprimet e tij nuk ka pasur asnjë shkelje kushtetuese, duke i qendruar 13 tetorit, ndonse sot u tregoi qytetarëve se ajo ishte vetëm një djelë sportive. Protestës banorëve të Astirit pasdite ju bashkangjit edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Protestës së banorëve të Astirit ju bashkua pas ditën e së dielës edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai tha se në shkelje të kushtetutës është Edi Rama dhe jo banorët e Unazës së Re. Ky dështim ban vulën dhe firmën e të njëjtit njeriu që firmosi dhe vulosi aferë korruptive tek Unaza e Re. Shikoni këta dhjetra, qindra policia janë sot rreth nesh. Edhe ata janë prindër. Ata punojnë kushte shumë të vështira, marrin rroga të ulta, por në vend që t'i shërbejnë qytetarëve, vend që t'i shërbejnë ligjit, janë vendosur sot këtu nga anti-ligji, për t'i shërbyer një hajduti dhe një gënjeshtari kronik si Edi Rama. Për më shumë se një orë është bllokuar qarkullimi i mjeteve në Unazën e Re, ndërsa protesta u monitorua nga forcat e policisë. Gjatë paraditës gjykata e Tiranës ka lënë në burg 3 banorët e Astirit arrestuar pak ditë më parë. Ilir Katira, Igramos Sheu dhe Skënder Doda akuzohen për veprat penale, prishje të rendit publik, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit, si dhe organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestimet paligjshme. Pas përfundimit të kësaj proteste janë shoqëruar në polici ish demokrati Klevis Balliu, si dhe 15 persona të tjerë. Këto janë momentet e shoqërimit të tyre. Ndërkohë njoftohemi se 10 persona të tjerë janë arrestuar. Pas kësaj ka reaguar Ministri Lesha, i cili theksoi në Facebook se bllokimi i rrugëve është shkelje e ligjit dhe akuzoi përfaqësuesit e PD-s se përdoren në mënyrë abuzive fëmijët dhe gratë në këtë protestë. Ai bëri thirrje qytetarëve të adresojnë problemet në institucionet e shtetit. Pas këtij qëndrimi reagoi kryetari demokrat Basha. Regjimi i Ramës vendosi ta tregojë sa i përkushtuar është ndaj vlerave europiane të lirisë së shprehjes dhe së mundimit të ligjit, duke arrestuar dhunshëm protestues paqësor. Nëse lajmet nga Brukseli janë negative, askush mos të vërë në dyshim ngjarje si kjo sotme në shkaku, shkruan Basha në Facebook. Ka marrë një pamje krejt të re qendra historike e qytetit të Vlorës. 20 objekte dhe struktura të shëmbura për t'i hapur rrugën në rikonstruktimit të 60 godinave, mes të cilave dhe shtëpisë së Mariko Pozius, e njohur si vajza që qëndisi flamurin e pavarësisë, dhe rezultati është ky në qendrën historike të qytetit të Vlorës. Rikualifikimi i kësaj zone është bërë i mundur falë mbështetjes së Fondit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit dhe për të shpenzuar një buxhet prej afro 180 milion lekësh. Kryeministri, i cili ishte në ceremoninë e inaugurimit në krah të Michael Granoff, kryetari të bordit të drejtorëve të Fondit Shqiptaro-Amerikan, e vlerëson si një transformim që ka tekaluar dhe përfytyrimin e tij optimist. Nuk e kemi rrokur dot me forcën e përfytyrimit atë që ka ndodhur shumë më shpejt se sa që kemi parashikuar. Zona rikthehet me një fuqi krejt të re, jo thjesht si një zonë rekreative, por dhe si një zonë ku mund të mësohet duke u prekur historia. Kryeministri flet dhe për projektet e pritshme në këtë qytet, të cilin e cilëson si qendra e gravitetit të gjithë rajonit të jugut. Jemi shumë pranë fillimit të një zhvillimi që është ndërtimi i aeroportit të Ri të Vlorës. Fillojmë së shpejti zgjatimin e lungëmarrës, projekti i rindërtimit plot të shëtitores përballë portit. Po punojmë për rindërhyrjen e integruar të Kaninës, po bëjmë shumë përpjekje për të transformuar portin e Vlorës. Në qendrën historike të Vlorës janë në proces të restaurimesh dhe rikonstruktimesh dhe ish galeria e arteve, 2 muze, ai etnografik dhe ai historik, si dhe kulla e sahatit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al.
besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Ndalemi tani në Kosovë, ku 26 vëzhgues votash në Prishtinë u dërguan me urgjencë në spital me simptoma alergjie dhe helmimi pas hapjes së disa kutijeve të votimit të ardhura nga Serbia. 26 vëzhgues të njësisë së shërbimit të votave në Kosovë u dërguan në spital me simptoma helmimi dhe alergji pasi ranë në kontakt me substanca ende të panjohura pas hapjes së disa kutive të votimit të ardhura nga votues që banojnë në Serbi. Kutit ishin dërguar për të verifikuar vlefshmërinë e votave pranë njësisë së ngritur në ambientet e Ministrisë së Infrastrukturës në Prishtinë, e cila më pas i dërgon ato në qendrën e numërimit në KQZ. Por sapo janë hapur kutitë e para, vëzhguesit nuhatën një aromë sipas tyre të rëndë. Më pas ata patën acarimet lëkurës në duar dhe fytyrë, po ashtu edhe skuqjet syve. Prokuroria speciale nisi menjëherë hetimet për këtë rast. Zyrtarët e KQZ-s urdhëruan ndërprerjen e menjëhershme të procesit të verifikimit të votave. Se çfarë lloj materie, substanca apo helmit cilës i referoheni ju, është herët që të flitet, për shkak se ato jemi në proces të analizimit së bashku me organet tjera që bëjnë këtë punë. Brenda tashmë procesi është në duart të policisë, në duart të prokurorit special. Ne jemi si Komision Qendror i Zgjedhjeve përkushtuar për ruajtjen e integritetit të procesit zgjedhor. Përmes një postimi në Facebook, lëvizja vetëvendosje hodhi dyshime mbi vlefshmërinë e votave që sipas saj janë sjellë në mënyrë të jashtëligjshme. Këto pako me flet votime nuk kanë ardhur përmes postës, ashtu siç e parashikon ligji për zgjedhje, por janë sjellë kundërligjshëm nga zyra ndërlidhëse e Serbisë. Këto flet votime duhet të refuzohen. Antari i listës serbe në KQZ Stevan Veselinović hodhi dyshime se bëhet fjalë për një mashtrim dhe se ngjarja është e sajuar me qëllim vjedhjen e votave të listës serbe. Fondacioni Nobel nuk do të tërheqë çmimin për shkrimtarin austriak Handke. I kontaktuar nga televizioni Klan, ky fondacion nuk pranon që të bëjë komente për reagimet e ashpra ndaj këtij vendimi, por thotë se çmimet e dhëna nuk mund të revokohen. Pavarësisht reagimeve të shumta që ka shkaktuar në Shqipëri, Kosovë, Bosnjë Hercegovinë e Migjer, dhënia e çmimit Nobel në letërsi për shkrimtarin austriak Peter Handke, Fondacioni Nobel thotë se nuk tërhiqet nga vendimi i tij. I kontaktuar nga televizioni Klan, Fondacioni Nobel u përgjigj me anë të menaxherit për çështje publike Mikaela Stund, që thotë se nuk do të ketë asnjë kthim pas nga ky vendim. Një çmim Nobel nuk mund të revokohet. As vullneti Alfred Nobelit dhe as statutet e Fondacionit Nobel nuk përmendin një mundësi të tillë. Asnjë nga komitetet vlerësuese në Stockholm dhe Oslo nuk ka shqyrtuar ndonjëherë mundësinë për të revokuar një çmim të dhënë. Në nenin 10 të statutit të Fondacionit Nobel shkruhet se asnjë apelim nuk mund të bëhet ndaj vendimeve të trupës që akordon çmimet në lidhje me dhënien e çmimeve. Kërkesë zyrtare për revokim të çmimit kanë bërë Akademitë e Shkencave në Shqipëri dhe Kosovë. Reagimet ashpra pati nga përfaqësuesit më të lartë të politikës shqiptare që i quajtën këtë vendim të turpshëm. Kundër çmimit folën edhe të mbijetuarit e masakrës së Srebrenicës, por Fondacioni Nobel nuk pranon të bëjë asnjë koment për reagimet që ka shkaktuar dhënia e çmimit për Handke. Më vjen keq, por Fondacioni Nobel nuk komenton asnjëherë për zgjedhjet e pavarura të laureatëve për çmimin Nobel që kryen nga institucionet vlerësuese. I tillë është edhe rasti për zgjedhjes për të vlerësuar Peter Handken me çmimin Nobel për letërsinë për 2019. Teksa institucionet që japin vlerësimin me çmime janë të pavarura në përzgjedhjen e laureatëve, Fondacioni Nobel nuk bën komente për reagimet rreth laureatëve të zgjedhur. Novelisti austriak 74 vjeçar është i njohur për përkrahjen e tij publike që i ka dhënë ish liderit të serbëve Slobodan Milošević, duke mbajtur edhe një fjalim në funeralin e tij. Handke kishte mohuar masakrat dhe genocidin etnik në Bosnjë Hercegovinë dhe Kosovë, duke i quajtur të padrejta sulmet ajrore të NATO-s mbi ish Jugosllavi. Kthehemi në vend vëllezërit bledare Bernard Toçi të përfshirë në ngjarjen e Kavajës, ku humbi jetën Dritan Haxholli, do të qëndrojnë në burg deri në fund të hetimeve. Gjykata e Kavajës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për vëllezërit Bledar dhe Bernard Toçi, të përfshirë në ngjarjen e sejntes ku në një përplasje me armë në shtëpinë e Marsida Qatjas humbi jetën Dritan Haxholli. Për Bernard Toçin, që akuzohet për shitje të lëndëve narkotike, seanca u zhvillua në ambientet e gjykatës, ndërsa vllai i tij, që mbante detyrën e shefit të sigurisë së burgjeve në Durrës, u njoh me masën e sigurisë në ambientet e spitalit pasi mbeti i plagosur nga Dritan Haxholli gjatë shkëmbimit të zjarrit. Sipas prokurorisë, gjatë deklarimeve të marra nga Giulio Bitarku, kokainën e konsumuar natën e vrasjes së 41 vjeçarit e kishte marrë nga Bernard Toçi, por këto pretendime i hodhi poshtë avokati mbrojtësi 27 vjeçarit, ku sipas tij, sasia prej 3.4 gram kokaini përkiste kujtim Toçit, babait të arrestuarve, pasi vuan nga një sëmundje e rëndë dhe e përdor lëndë narkotike si qetësues. I pyetur nga gazetarët, ai nuk pranoi të jepte sqarime. A përdorni
t'ju kokain ashtu si kundër tha avokati mbrojtës prodhimet e smundjes tuaj? Në fund, gjykata vendosi të lërë në burg Bledar Toçin që akuzohet për vrasjen e Dritan Haxhollit, si dhe për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Në seancën e mbajtur me dyert të mbyllura, 36 vjeçari nuk ka folur vetë, por nëpërmjet avokatit të tij ka pohuar se gjithçka ka ndodhur në kushtet e vetë mbrojtjes. Bledar Toçi ka qenë kushtet klasike të mbrojtjes të nevojshme sepse është qelluar 2 herë më armë. Sipas hetimeve, përpara se të ndodhte vrasja, 30 vjeçaria kërkoi ndihmën e shefit të sigurisë së burgjeve pasi ndihej i kërcënuar nga Dritan Haxholli. Ky i fundit sapo hyri në banesën e Qatjas, hapi zjarr me automatik duke plagosur Bledar Toçin, por mbeti i vrarë pasi 31 vjeçari u kundërpërgjigj me armën e shërbimit. Biznesmeni i naftës Frident Kuqi është vënë në hetim nga Prokuroria e Tiranës për akuzat heqjet paligjshme të lirisë dhe keq trajtim personi. Kuqi, pronari një kompanie nafte, është përfshirë në një ngjarje në datën 3 tetor të këtij viti ku akuzohet se ka dhunuar e më pas ka marrë peng pronarin në një pike karburanti në qytetin e Përmetit. Ka qenë ky i fundit që ka kallëzuar në prokurori biznesmenin se përmes presionit e ka çuar tek noteri ku duhet firmoste një dëshmi ku pranonte se Kuqi nuk i kishte një borxh prej 30 milion lekësh të vjetra. Ekstradohet nga Franca 38 vjeçari Yuri Bedina i shpallur në kërkim ndërkombëtar për trafikim të lëndëve narkotike. Ai akuzohet si i përfshirë në trafikimin e 2.5 tonëve kanabis nga Shqipëria drejt Gjermanisë, e cila u ndalua në ankonat Italisë në janar të 2017. Në lidhje me këtë rast kanë përfunduar në gjykatën e krimeve të rënda 9 persona si të pandehur mes cilëve edhe Bedinaj. Shoqata e ndërtuesve shprehet në parim dakord me nismën që shtëpitë të jenë të siguruara, por thotë se ndryshimet e fundit nuk zgjidhin problematikën e dëmtimeve nga katastrofat natyrore. Nisma e qeverisë për të shitur të gjitha apartamentet e ri së bashku me sigurimin 10 vjeçar të ndërtimit, por shoqatën e ndërtuesve nuk është e plot, as nuk zgjidh çështjen e sigurimit nga katastrofat. Arbender Vishe, nënkryetari i kësaj shoqate, thotë në një intervistë për televizionin Klan se sigurimi i banesave për 10 vjet nga ndërtuesi është aktualisht në ligj, por aty janë shtuar disa aspekte procedurale, mes tyre edhe dyshemeja për vlerën e sigurimit. Ajo për cilën unis, sepse kjo u riniciua vetëm nga tërmeti ndodhur para disa kohësh, nuk përfshihet sigurimi nga katastrofa natyrore. Ndërtuesit janë parimisht dakord që ndërtimet duhet jenë të siguruara, po ashtu edhe për çështjen e katastrofave, po ata kërkojnë që ligji të jetë gjithëpërfshirës dhe të zgjidhë situatën. Pse 10 vjet, e jo 20 apo 5, nuk ka asnjë lloj studimi pse 0,1% e vlerës. Po rasti që një ndërtues e mban apartamentin vet. Si bëhet? Po ashtu ata kërkojnë të dinë edhe metodologjinë e vendosjes së vlerës së sigurimit minimal 0,1% në vit, e cila do të rritë me të paktën 1% çmimin e apartamenteve të rinj që janë në shitje. Natyrisht do përkthehet në çmim shitje. Aktualisht në ligjin për planifikimin e territorit, parashikohet që në momentin e shitjes së banesës, ndërtuesi duhet të dorëzojë edhe një sigurim 10 vjeçar për ndërtimin dhe sigurimin e palëve të treta. Vendimi i qeverisë detyron zbatimin e tij, pasi asnjë noter nuk mund të bëjë aktin e shitjes pa marrë në dorëzim siguracionin, ndërsa vendoset për herë të parë edhe primi dysheme prej 0,1% të vlerës së ndërtesës. Kaosi krijuar nga sulmi turk kundër kurdëve në veri të Sirisë, por shfrytëzohet nga militantët e Shtetit Islamik. Militantët e Shtetit Islamik dhe familjet e tyre po shfrytëzojnë kaosin që ka krijuar ndërhyrja ushtarake turke për t'u larguar nga kampet ku ata mbahen të burgosur në veri të Sirisë. Kjo video e xhiruar nga kamerat e sigurisë në kampin Ain Nisa, pranë Rakas, ish kryeqendrës së xihadistëve, tregon momentet e shpërthimit të portave. Sipas administratës lokale kurde, në këtë kamp strehoheshin 785 luftëtar të huaj, të cilët tashmë janë larguar. Militantët kurd thonë se e kanë të pamundur të menaxhojnë kampet që amerikanët u lanë në dorëzim, pasi duhet të përforcojnë radhët për të luftuar kundër ushtrisë turke. Gjatë orëve të fundit, kampi Ain Nisa është vënë në shenjestër të sulmit me murtaja nga ushtria turke. Gjermania dhe Franca pezulluan furnizimin me armë për ushtrinë turke. Berlini dhe Parisi janë bashkuar thirrjeve të Brukselit ndaj Ankaras për ndalimin e sulmeve në veri të Sirisë, që e konsiderojnë si pushtim. Deri më tani 150.000 kurd janë larguar nga rajonet ku po zhvillohen luftimet, edhe ku presidenti turk Erdogan synon krijimin e një zone sigurie 30 kilometrshe për të zhvendosur mbi 3 milion refugjat sirian që aktualisht strehohen në kampet turke.
Luiza Gega dhe atletët kenian spikatën në gjysmë maratonën e Tiranës zhvilluar para ditën e kësaj të diele në kryeqytet ku morën pjesë 2200 vrapues nga 42 vende të botës. Kryebashkiaku Velia e tha se kauza e këtij viti ishte për të prekurit nga tërmeti. 2200 garues nga 42 vende të botës janë bërë pjesë e gjysmë maratonës së Tiranës, e cila ishte në edicionin e saj të katërt. Starti dhe finishi i maratonës ishte sheshi Skënderbej, ndërsa itinerari përshkoi disa rrugë të qendrës dhe liçenin artificial. Mikpritësi i këtij aktiviteti kryebashkiaku Velia i falenderoi pjesëmarrësit dhe të gjithë ata që në këtë garë ishin për një kauzë të caktuar. Unë kam zgjedhur kauzën time dhe ata që më kanë mbështetur për rindërtimin e shtëpive që u dëmtuan nga tërmeti janë bërë pjesë e kauzës time, kështu që dua t'i falenderoj ata, po të përshëndes çdo kauzë tjetër. Gara ishte e ndarë në 3 disiplina, prej të cilave dolën 15 fitues. Ujtu, dedikuar personave me aftësi të kufizuara, u fitua nga Doblet Gjangolli. Edhe këtë vit, Luiza Gega është shpallur fituese e garës 10 km për femra. Luiza Gega në vendin e parë është thyer një rekord kombëtar për 10 km me 25 sekonda më shpejt. Në 10 km për meshkuj, i pari doli sportisti kenian Kimayo. E ndërsa gjysmë maratona me 21 km si nga meshkujt, ashtu edhe nga femrat u fitua nga atletët kenian. Ky është viti i fundit i gjysmë maratonës, pasi në 2020 Tirana do të zhvillojë maratonën e plot prej 42 kilometrash. Këtu përfunduam, zonja dhe zotrinj, ju falenderit për vëmendjen. Natë mirë.